Përshëndetje, zoti Gashi, jemi drejt për drejt në Radio Televizionin 21. Pikërisht të interesuar për ditur më tepër nga ato çfarë ju mund të na konfirmoni dhe të na rrëfeni në lidhje me rastin e helmimit të rreth 40 nxënësve të shkollës në fshatin Vitomiric të Pejës. Çfarë di dhe çfarë mund të konfirmoj policia? Po, do thot me datën 21, do jetë ditën e djeshme, dikur rreth orës 19, policia është njoftuar se në orët e paraditës, dikur rreth orës 10, disa nxënës të shkollës së mesme të Olt shtatori dyshohet se janë helmuar nga ushqimi që kanë konsumuar në një lokal afër shkollës në fshatin Vitomiric. Policia me të marrë informatën dikur rreth orës 19 e ka kontaktuar drejtorin e shkollës i cili është intervistuar nga hetuesit dhe pas intervistimit të drejtorit është njoftuar lidhur me rastin prokurori i shtetit i cili ka urdhëruar që rasti të hetohet, të thotë të vazhdoj të hetohet, rasti nuk është cilësuar helmim, sepse do thotë rasti është duke u hetuar. E qartë, çfarë mund të bëj më tej policia e Kosovës dhe në duart kujt tashmë është rasti përmetutje edhe një herë të na i konfirmonit, lutem. Po. Do të thotë rasti është duke u trajtuar, u hetuar nga hetuesit në koordinim me prokurorin e shtetit. Dhe më vonë do të kuptojmë më zgjersisht për shkaqet dhe si do të cilësohet vepra, a ka helmime apo nuk ka. Besoj sigurisht do të kemi informacion më tej nga ky rast, por deri më tani e kuptoj kur thua ka hetime, e kuptoj që pastaj kufizohemi për të biseduar, por çfarë mund të thuani në lidhje me rastin? Ku janë ushqyer këta fëmijë që kanë pasur këto simptoma për të cilat janë trajtuar në qendrën e mjekësisë familjare në Vitomiric? Po nxënësit janë ushqyer në një lokal në afërsi të shkollës. A ka më tepër? Që do thotë në afërsi të një lokali afër shkollës. 6 nxënës janë trajtuar në qendrën e mjekësisë familjare në Vitomiric dhe pas trajtimit janë liruar për në shtëpi. Kur ka ndodhur rasti që të kemi saktësinë e plot, sepse u përmendën ditë të ndryshme, dje dhe e hëna? Njëjtën ditë, do të thotë me datën 20 ditën e djeshme rasti ka ndodhur në orët e paraditës, ndërsa policia është njoftuar rreth orës 19 ka pranuar informacione. Rasti dikun mes orës ka ndodhur rreth orës 10:30. Unë ju falenderoj shumë, zoti Gashi, për gatishmërinë që të lidheni drejt për drejt dhe të na jepni më tepër hollësi në lidhje me këtë rast. Faleminderit.